another word, Hana apo dielli. Ta më thuaj të lutem, sa pate ka qielli? Në për ato pate, madhërie artë, ka të tilla shtate, si të zotrisate? Në jenë do një angjëll, udhën ke lajthitur? Apo sjell me lehemin zemrës e goditur? Në jenë do një valë, kush është ai mall, që të ndezë e derdhe e uturin bizall? Në jenë do një qupë, do të mbaj mbi supë, do të ngjesh në zemër, do të pi me kupë. Në jenë do një lule, e ku do keq mbirë, si mundet e bënet lulja ka që mirë? Nëse jesë sorkade, lumëthi ku shka qapa, luma i që i vete zotrisate prapa. Kushtë pas ka rritur, kushtë ka selitur, trupi yt i bukur si flori i situr? Ne jenë do një gjinde, gjinda ratisur, cilin ke vithisur, kujt i e kolisur? Kush është ai pyll, kush është ai mur ku ti vete fute dhe qëllon me gur? Kush të ka dërguar, Hana apo dielli? Pa më thuaj të lutem, sa yje ka qielli? Ka të tilla pyje në për ata yje? Ka të tilla gjinde në për ata pyje? Qofshin të ërgjënta, ka të tilla gjinde? Rofshe qofë samalet, zotrote ku linde? Desha që ta dija ku është ylli yt, desha që ta dija ku është pylli yt. Në jenë do një dritës, dritës perëndie, lumë kush të ka afër kurse natë ta bije. Në jenë do një hije, hije hyjnore, këthema zemrën time, zemrën që më more. Në jenë do një erë, një veri në verë, nga se po të digjet trupi yliverë. Në jenë do një ëndër, shumë të lutem shumë, në të dashtë të qefi të të shohë në gjumë. Në je gjevahire, nga se ku je dukur, nga se gjevahiri rinë ku ti futur. Nëse je do një flutur, kusht ka qëndisur, kush është ajo dorë që të ka stolisur? Ta dëgjoj një herë, dy herë, folmë i dalën dyshe që këndon mbi derë. Folmë i dalën dyshe se sa më vjen mirë, mos jenë do një vajzë nga një vend i lirë. Unë jam një arbëreshe, roj këtu në reza, një gjak e një gju kemi me thëleza, pëllume sorkade jemi fare fis, kemi dhe shqiponjën gjyshe në shtëpis. Çdo të mira kemi, dielli si arë, derdhet për mbi ne nga çdo vend më parë. Lule vendit ton katër stina qel, edhe ere bukur na deh e na vel. A e more vesh kush më ka qëndisur? Është drita e diellit që më ka stolisur. Është drita e diellit, është drita e Hanës. Më shumë nga të gjithë, është sisë e nënës. Një ditë, dola për shëtitje. Anës udhës në vareza. Pash një zonjë që për habitje ishte veshur me rrobat bardhë. E, duke i bërë veri një vari. Që ti bësh veri një vari, është punë një të mari. Ju afrova. Një flori, një bukuri, një mrekulli. Dore saj, vend e vit, bëj veri. Edhe unë i çuditur, i them zonjës të më falë. E si gjysëm ngushëllimi, përshpërita dy tre fjalë.
Dhe ju luta të më thoshte, i kujtë të shkuj vari i ri, vari ferskët, vari njom, edhe përse i bëveri? Zonja kuqet, e përshkuqet, bën të thot e nuk më thot as një përgjigje, lutja ime vajti kot. Robe bardh që kishte veshur, tregon të gjimban të zi. Aqësa heshti, buze kuqe, foli syrisa i zi. Lë. Të lutë. E vazhdoj përsëri, dore saj nuk ishte lodhur, bën veri. Në atë moment, kalon një djaliri, një djalosh, një bukurosh, dhe i thotë zonjës, Zonja Lu, ti shëndosh edhe unë shëndosh. Unë dhe ti një çiftiri, çifti bukur, çift me shije, çift si dy kokra qershije. Zonja Lu ishte besnike, kishte fjalë, kishte bërbe, sa të thahet vari burit, u do të mbete me vetë. E me që vari ishi freskët, ishi njom e ishi ri, që të thaj sa më shpejt, zonja Lululu, i bën veri. Pyeta varrët vogëlushe, mos i rathët e një lushe, për një supe, nga një shkum, kush më pak, e kush më shumë. Ven e vinë e shkojnë e shkasin, dhe për era për të flasin. Valëza, o valëza, vare fisë me vashëza, ku e keni shuqën tua, ruaj e sot nga ere ua. Pyta zoga, pyta zojë, pyta zemrë që më dojë, pyta lule në përbaqa që unë plaqa, mua e vitra që po presë, vidi të thëresë, vidi zogë za, fare fis me zonjë za, ku e keni shoqin tuaj, një minutë, e gjatë, një muaj, vidi pulumbesh, për ty qaj, e për ty qesh, gjithë jeta, me gjithë lule, me gjithë fleta, u bëfli për ata sy. Shdo gëzim, ta falë aty. E, shdo më brengë, unë bajta vetë. Tash, afroje të në shkret, dhe mu zdi ku jam, ku vetë. Roj për ty, e vdes për vetë. Në krye të fshatit ka një deli krua. Ujtë e ti akull derdhet në prua. Dhe nga ana tjetër varet nga një mal një prua i rept me utrime val. Mu në mes të tyre bregu allatoj. Dhe shtëpit e fshatit si fole fajkoj. Fshati baba gjyshit, fshati më i mirë nga ta që thuhet la bërje lirë. Aty në në shkall blegërish e legu. Aty për mi shkall të gjyët dy beku. Rrethe në lëmë djem të hedhin vale, në rap, në hije, plejtë qajnë hale. Lyhëre që ndisur, bedene, që e ki i paska asaj protoene? Asaj protoene me furk në sjetu, që të therë, të gris, me syje me vetu. Andej disa koce shkojnë për në krua, këte i bagëtia zbresin në përua. Me kërrab në dorë një dëlmer djalosh, kësullur në bisy, vëshëllin për poshtë. Dhe undezën zile dhe zambaret, ta shërojnë gjanin pa një pa dy fare, pa le ajo zile dele srudë, ajo zile shkret shpirtin ta këput. Dimrit, në përfshata, verës
në përstane e që kërkon më tepër në këtë jalanë. Plejtë qaj në hale, a kjo avre ligë, është dreki jugës, është jugashtrinë, kurse rea duket ja të majelisit, një me një demek edhe shionisit. Të korra të shira sosën gjithë të mjelat, gushte gushto vjeshtë sosën dhe të vjelat. Pa po zë mbaret, magje e qeture, gjyme kanache qka në parhaure, shati dhe lopatën, talar dhe kusin, laçkën dhe plaçkën gjithë që thuatin. Gjithë Prokopin në një kratë mushkës dhe në kraun tjetër thasët e lëpushkës. Dhe pasi 2-3 herë mushkës si bërtiti, musi koqje mollës mu në fshat mbriti. Labor të një tjeta nuk ka shumë nevoj. Ai punon për nam, nuk punon për goj. Ska se vda për lek, ska se vda për grosh, nuk e ha me raku për gjë dhe për losh. Po kur ja do qefi, di për fjalë të nderit, di ta krej kafshatën nga skjepi shifterit. Dimrit në përfshatra, verës në përstane, e që kërkon më tepër nga kjo jalane. Tej, të shtegu i bleruar, takova vajzën me sholë, të dy gjinjt e saj gufuar, gjanin me dy kokra modë. Dhe i thash, edhe ju luta, a ma jep një nga ato, zgjide vete dhe këpute, gjithë e skuqur, tha jo. Këtë dua, thash, dhe zura gjinë majt në gjokës të saj. O, të lutem, tha e bukra, së shte pjekur, mos e ngaj. Edhe prita, prite, prit, që të piqe ish paka jo. Ik një stin e ik një vit, shkoj një ver, një dimër shkoj. Bukuroshen kur e gjeta, nuk më priti si më parë. Heshti, kur e përshëndeta, e kuptova, diçkish gja. U vonove ti një qik, molla ime u po që shpejt. Këtej pari, dit për dit, vinin e lakmonin djemë. Jo një qik, vonove shumë. Edhe një stin nuk është pak. Koha ikën rjetë si lumë, të rëmben, të lothë, të plak. Gjiko Gjevahiria, Halla dhe Gjigia, Krushka Anko Shega edhe Gjojngjia, Bulla Qeribaja, Dadaja, Gegera, Zonjat Mhalës që na vin nga era, Veshur Kadifera, Veshur me Shalra, Roba Rob Stamboli, Spaska më të mira. Spaska më të mira po për sy të balit, Bora më e pastër është majtë malit, Roba më e pastër është mbi trup të Hallës, Musi shku me bardh, Mu në sup të valës, Edhe rreth Hallës, rrethja ti gjiri, ruaj zot nga syri, musi prush floriri, duke dere parë, bukurje derës, qquan bi katër stina, stine pranverës, ngullur mbi shiltera, gjithato shiltera, hapur gjerte dera, shumë e shumë të vyera, me i gjatja nin, lule ylyver, dy me gjithë topin, Halla i kabler. Pa di gjoni zonja, nisi Halla plak. Do ju them një fjalës, fjalë pak a pak. Erdhi ko e keqe, ko e flamosur. Na o prish dynjaja, bota është marrosur. Sot një lajmës, erdhi e mirë se na erdhi. Pati qar nuk pati e një nga një i derdhi. Lajkat më të ralla, lajkat më të holla, mbret mbi pem limoni, mbret reshë dhe molla. Fjala vin të rotule, rotule vërdal, gjdo të thot limonit molle kuqe val. Thuaj, thuaj, thuaj edhe shumë për ralla, heri të rej zëri e heri të rej fjala, heri të rej fjala, heri të rej zëri, dalme nga dalë, mos këputej përi, heri që lej buza, heri që lej gazi, dha dha e mbushi, pasandaj e zbrazi. Qënka, mos na qënka, një hadi bilmes, na do për nuse, qupën ti me mbes. Fët e fët mora një kongjil nga zjari, nxora dhe nga xhepi një gjerdan prejari, naj pash, trazoj, nuk trazojm kur, njëri për në gusha, tjetri për në fur, u më marrë të keqe dhe më bëft kurban, thari fisi tia anë e mban ku janë. Faleminderit për ftesën dhe gëzojmë që të bëjmë pjesë e emisionit tuaj, sidomos
për të dhënë një ndihmës të vogël në këto ditë të vështira që po kalojmë të gjithë. Mendoj se muzika në këto momente është tepër e rëndësishme për të dhënë një sinjal pozitiv, një sinjal shpresa. Ne kemi zgjedhur për ju një pjesë shqiptare nga shkodra Lule Bor. Atë e prezentoj në violë, në violin Jurin, Frauken në violë dhe Gentin në violoncel. Lule Bor për ju. Të trishtohem. Jemi anije pa speranca, me serërave të egra të kundërta. Peshqit lafazan shurdhojnë qiellin. Më jepni ju një copë ironie, se nuk e gjej dot në veten time. Një copë ironie, sa gjysmë za e krahut të zogut, të mbrohem nga shirat e verdh, të predikimeve të apostujve të lajfitur. Të gjithë na kanë faj, dhe askush. Deshëm të kryohemi në asgjësimin ton. Tani, gjithë dritaret e shpirtit janë hapur, bëmyer e kalbur nga shirat e lotve. Dhe së mbyllen më dot. Mund të hy kush të doj. Ata që s'kan buk, kur të kujtojnë bukën, ty dhe mua le të kujtojnë. Ata që s'kan zjarë, kur të kujtojnë zjarin, ty dhe mua le të kujtojnë. Të pagjumët e botës, me syrin hapur si nata në mesnatën e tyre, ty dhe mua le të kujtojnë. Ata që kanë vdekur dhe dashurojnë akoma, ty dhe mua le të kujtojnë. Jeta është stacion ndarjesh e takimesh. Jemi për heru tharë
dhe ndërtuar bagazh të pandar, një valigje të vogël, përpjekjesh, sulmesh, kujtimesh. Më duhet një gjysëm ëndre e pa ëndërta ime. Vë kokën në gjoksin tënd e tani përplasem të kokën një tjetri. Më duhet një gjysëm ëndre. Shigjetat e orës së dorës tutje shtyn kalimtarët në ditë të rëpirta tiranase. Shpirtra jo shpirtra që shkojnë. Brimeje dikush flet me vete. Pa e kuptuar, besoj në rrëfimin e ti. Dikush prej zhgënjimit të egër mbërthen kryqet e reja. I hedh një gjysëm leku dhe blej kryqin tim. Tani që ta ngre, më duhet një gjysëm ëndre e pa ëndërta ime. Ti do vish, e dashur, si s'do vish. Kur e di se unë ty të pres, duke ndjerë frymëmarrjen e vetë mbrëmjes, duke ndjerë frymëmarrjen e vetë pritjes, duke ndjerë frymëmarrjen e vetmis. Ti do vish, e dashur, si s'do vish. Kur e di që unë, po të mund një, rreth vetvetes rruzullin do vërtit një asi një portokall në dorën time. Të rjedh koha shpejt, e ti të vish. Unë e desha për te i vdekjes. Ashtu dashurova unë. Edhe prapë si a falë do të vetes, si se desha pak më shumë. Pak më shumë ku shpirë t'i thyhet, t'i them ndarjes, prit, ca pak. Të gënjejm malin që së shuhet, kujtimin të gënjejm pak. Për te i vdekjes, për te i botve, ati e kunis ca pak tjetër. Ati që më rrim me zotave, si së të desha pak më tepër. Ky qelli prillit, pa ty është i vjetër. Shkon një trishtim, e ja ku vjen një tjetër. Në malin tënd ky karafili egër, ti do të më dashurosh pa tjetër. Në sytë tu djej të vegjël, e ndezën natën dhe ditën e ndezën, mirë sot, po si durohet pa ty nesër. Jo, ti do të më dashurosh, pa tjetër. Ka përcej ty e ka përceva veten. Dhe për te vetes ka përceva jetën. Dhe për te jetës ka përceva vdekjen. I hapa krahët të pushtoj ty vetën. Ti do të më dashurosh, pa tjetër. Sepse ne jemi humbësit e mëdhenjë. Artin e shkëlqyer të humbjes ne kemi ngritur në fatë. Sepse ne, vetëm ne, dim të gabojmë. Ne gabojmë në miqësi dhe humbasim. Ne gabojmë në dashuri dhe humbasim. Ne gabojmë në shpresat tona dhe humbasim. Zaret e bardhë fateve tona ne hedhim para. Dhe vazhdojmë të hedhim ato edhe mbasi ta kemi kaluar Rubikonin. Të gjithë na kanë faj dhe askush. Të tjerët vetëm fitojnë. Ndërsa ne jemi populli humbës, i humbjeve të mëdha. Zemra jonë është një molle artë dhimbjeje. Nuk duam të njohim pushtetin e errët të smirës dhe gabojmë. Nuk e njohim lakmina krep të pushtetit dhe gabojmë, sepse ne, vetëm ne, dim të gabojmë. Këmbët tona të zbathura janë ato gjethe vjeshte, që bia dhe eci në rrugë. Shpirti ynë është prej lëndë të brymt trishtimi, të gjithë mund të vrasin, të tjerët jo. Ata janë fitonjës të përjetëshëm, ata s'humbasin kur, sepse kur nuk gabojnë. Tërsa ne gabojnë.
ashtu si që tim, vetëm ne. Artin e shkëllqyër të humbjes ne kemi ngritur në fatë. Dhe i kemi këthyër krahët lavdis fitonjëse. Ne njohim vetëm lavdin e popullit të humbjeve të mëdha. Sepse ne, po, vetëm ne, jemi të vërtetë.